Gjithmonë e kam dashur muzikën edhe këngë popullore. Keshkat e tu janit mi mome, keshkat e tu janit, s'kam si dhe bëjë qa. E du muzikën prej poçlimit, kur i kom pasën 10 vjetë, kom dëgjuar këngë të Çamilit Vogël. Drejtën me thonë, muzika mu shumë në qëtë thanë. Bashkë kur kam, po du me thonë, ne problem vogël ose diçka tjetër, kur dëgjoj muzikën, jam shumë i qëtë thanë. Qysh në fëmiri ëndër e kishte të bëhej këngëtar, por këtë nuk mundi ta jetësoj shkaku i kushteve të vështira ekonomike. Është ky Tahir Misini, 75 vjeçar, nga qyteti i Ferizajt, i cili jeton i vetëm tash e 2 vite. E tash në këtë mosh ai arriti ta realizoj ëndrën e tij të kamotshme. Realitetin me të thonë është kështu. Kushtet po të po në atë kohën teme, kërë këmë pasë të 10-12 vjetë, por edhe mentaliteti i familjës së kanë ketë ndryshe. Nuk kanë pasë interes të mbështesin muë për të ja filluën në muzikës. Kemi pasë tokë, e kemi punu tokën, edhe kështu që gjithman jim kanë i angazhun rrath shtëpijës me babën edhe kështu që edhe vlaun e këpasë në maj vjetër se one. Kështu që ajo është pika e dopë që une nuk u mujten për me mri diçka. Por në fakt, gjithmonë e kom dashur muzikën. E prish një shtëpi, ti ke prishur dashnin tonë. Une qëndroj vetë, që 2 vjetë gjymë që shoqja ka ndru jetë, fëmijën i kam ngërbet, dëshira e me ka qenë të bona një këngëtar, po përshka kushteve në atë kohës s'kena mujtë, kështu që vendosa një ditë në plesëni me të regun atë vjetën se sa e du muzikën edhe që mirëna me shkrimë edhe i bëjt disa valota. Dëshira e vetme që ka është që baladat e ti të pëlqejen dhe këndohen nga i gjithë populli shqiptar. Po, andra ime është realizu me një vepër që e konë bëhone, si autori asaj vepërës, por kisha pas qef edhe një andër më dhe realizu për shembo me bëhë një balad, shumë bukur, nëse ka mundësi do të përgatit në dhe do të bëhë edhe qatë balad. Po, dëshira jeme është të ardhmen, kjo balad me ndigju të gjithë edhe me pëlqyën që më konë një balad shumë e bukura, e mira, si me thonë, me përjetu edhe me këndu. Veç këngës, 75 vjeçari është i lidhur edhe me shkrimet. Madje dorë shkrimet bazuar në realitet, thotë që kanë të bëjnë edhe me diskriminimin e komunitetit të cilët ai i përket. Po në vepra është i një komunitetit Hashkalia apo Egjiptas. Edhe aji nuk e ka njopë vetin në sëfar kombi është. Edhe aji ja ka fillu në mësimin klasën e parë dytë. Dy vlazërit i ka pasë matë nëjë shërptori në konë atas, në konë të shumë barëfon. Edhe i ka po një ditë të shku në zonësat në shkollë dhe dëshira ti o konë të registrohet në shkollë. Baba edhe i ideali, kër shkën me dizhu notat, kër ja fillon arsimtari, mësusi me sukseset të nëzantëve me ase, vjen rëndi deri të kë rejtë që ka po themni. Mësusi, gjithmonë ka mësusat, kanë qenë shumë të drejtë dhe të korekt. Thotën, kë rejtë ato të është nëzantë si maj mirin në klasë edhe
e ka shpërblyer me një libër. Tani në fund njihet një dha i një babës tjetër, tu e kritiku birin e vet, tu e thon, s'po të vjen marrë, ai thot ma çop, edhe me ditë më mirë se te. Edhe këta s'kan bozoj, kur u krye ai far, për të më thon, kur kanë dalë prej shkollës, i thot, baba dëgjohet, që tha, ai për mua, ky baba i thot, mos e dëgjohet ty, që ka të plasin bota, ti vazhdo shkollën, ti e mirë, e kështu tani me rallë, tani ai u interesu, se s'ka jam one, unë të të rëgju nuk di, vetëm shqip, pse mu me më thonë kështu, ose ashtu, ose ma gjopë, ose ashkali, kurse une të të rëgju nuk kam. Drejtën me thonë, unë këtë vepër e vendosa për shkak komunitetit ton Hashkeliop ose Egjiptast, se ata janë njësaj, po me qenë se edhe unë i përkas, edhe na dim të kontribuojmë për Kosovën, se edhe na jemi pjesë e Kosovës. Edhe prej nesh ka që miren me shkrime, me muzike, me tjera gjera. Me këto deshta me thonë që duhet edhe neve me na respektu se edhe na jemi pjesë e Kosovës, edhe na jemi njerëz. Tahir Misini dëshiron që të vazhdoj tutje me botimet e tjera, por që në të ardhmen kërkon mbështetje me që botimin e parë e kishte financuar me të holla vetanake.